pjesë të gjashtë, zonja dhe zotërinj, siç ju paralajmërova, sonte kemi një moment interesant. Edhe po e zbulojmë për të gjithë, apo mos e zbulojmë? Mos e themi? Më mirë surprizë. Mirë, kur t'i vi momenti. Uh, jam e bindur që ata me 10% e tyre ka nevojë që të dinë a ka sonte një darkë apo nuk ka sonte një darkë dhe meqenëse si janë treguar të mirë, s'do i japim bukë. Jo, bëjmë shaka do japim. Do japim se po na vdesin urie aty. Keni ndonjë gjë për të thënë para se shkoj atje, se pastaj nuk Si, si ish fermere që jam, me zor e prisja këtë darkën kur mbaron të spektakli. Edhe i kuptoj shumë mirë ata dhe di ça ndjesi është në barkun e tyre që, ha, kur të mbaroj. Po ishte realiste, që në fillim prime-it mendjen e kishim te darka dhe jo se çfarë do ndodhte në prime. Do të thonë rrinit në prime mirë që të merrni darkën në Luana, po ne, po ne unë pa shumë kos, qumësht, gjalpë edhe djath nuk kam hëngër në jetën time se kam ngrënë. Le speca janë blerë. Ishin djeg specat se unë vdes me jo, specat. Jo, nuk ishin. Ishin të kuqe dhe jeshile. O, Luana. Ta them që për të verdha. Po. Jam shumë krenare që jam përballë teje sepse je një yll fare. Oh, Nuri. Të puth je bërë si një zambak. Thank you. Unë vdes për gocat e bukura që komplimentojnë edhe Duartrokasin gocat e tjera. Kështu që, thank you. Të bukura. Goca të tjera të bukura. Goca të? Tjera të bukura. Pra, gocat e bukura komplimentojnë gocat e bukura. Se ka filluar Kastro dallon perlat. Mua më dukesh zambak i bardhë. Tani mos ta ekzagjerojmë, ruajini për puntatën e jo, ardhshme, që disa t'i marr sot dhe disa herës tjetër. Se duhen në çdo puntatë të kem. Kemi tjera. Ju dua, faleminderit, po bëj çik ironi me këtë pjesë, se më thonë kjo i paguan se s'ka mundësi, për kokën time nuk i thash asgjë e bën vetë. Në më Kastro, ashtu thonë. Ti më jep lek mua për këtë. Si jua kërkoj për shembull, ju mbledh aty në backstage dhe ju them sonte, Se fillim e fillojmë me mua. Unë s'e kuptoj pse qesh, unë i marr vazhdimisht çdo javë llogarinë time bankare. 1600 euro pra e keni lënë. Komplimenti. Veni më na i sillni këtë. Se e dim që jemi të bukur. Okej. Shkojmë tek ata tani, t'japim një çik nga energjia jonë e orës 12. Fermer! Mendova t'ju jepnim një çik energji të mirë, po e paskeni të mirë vetë. Me çfarë po qeshni? Kështu. O Frederik! Urdhno. Che cosa stai dicendo? Da, qualche, qualche cosa di ridere, no? Di ridere, sopra. sì? Che cosa? Perché, eh, diciamo una barzoletta. Barzoletta, Sì. nuk po të pyes cila se e fillon Con la sonte e guerra, marr con la prapin guerra, aq. sempre, con la guerra. Le fare, s'ka gjë. Con la guerra, semplice. Sì, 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 tesoro. Agai zemërgjerësinë e Esterit? Urdhëroni? E ka vlerësuar Agai zemërgjerësinë e Esterit? E ka vlerësuar shumë. Duke, duke, duke na e dhënë atë që kishe në zarf, apo Esteri jo? e kishte në dorë të shtonte buxhetin. Jo, atë që kishe në zarf nuk do e E jepni. pranojmë, prapë se prapë. Nuk do jua japim, por do ju japim sonte një darkë. Bravo. Yes, daj. Po ti fol mo Albano sa i fshetje. Do prezantosh tani darkën dhe pastaj Çokollatën. Akullore dhe çokollatë. Çokollatën e prezantoj vetë. Okej. Hajde Albano. Unë të prezantoj akulloren, ti prezanto çokollatën. Pa. Akullorja si për çokollatë. Abazi Farm. Nëse doni të shijoni një darkë familjare me të dashurit tuaj mes ajrit të pastër, ushqimit bio, ju ftojmë në Abazi Farm, vetëm 5 minuta larg Tiranës, në zonën e Farkës. Shija e ushqimit tradicional, vetëm në Abazi Farm, për ju sot të dashur fermerë. Do vi, do, do vi dhe unë për darkë. Do vi dhe unë për darkë. Ndërkohë, doni edhe tjetër gjë përveç darkës. Jo, dhe një muzikë. Doni muzikë. Doni një ish fermere. Duam, duam. Vraponi te arena e jashtme se po ju pret. Cili jeta? E thanë ata para meje, zonja e zotërinj, sonte kemi kënaqësinë të kemi Çiljetën. Çiljeta! O Çili! Ha, moj, më dëgjon! Të dëgjoj, moj! Mirëmbrëma, moj, sa e. bukur je gjithmonë. A zot kush e thot, a zot. A zot. Mirë se erdhe, ha si po ndihesh një herë? Si në shpi. E pra, të kishte marrë malli. Po pa diskutim që po, keni bërë dhe ndryshime, keni shtuar gjëra të bukura e. Mm. A zot kush erdhi vllai im i çmendur Albana. Takoj, takoj një herë ata. Ku je ore? Se prej teje hapa çilipitën, për ato emrit tat. Po, të keqen vllai. Si je more? Mirë, ta kemi ne muzikën e tua. Mashallah, mirë, si, mirë, banqa mirë është. Si je? Si je më? Mirë? Mirë, Si kalon, mirë se na erdhe? Mirë se të gjeta. Gjelieta! Hajde se do takojeni në fund, se nuk e kemi gjithë minutazhin tani takojeni ju. Do i Se thove këtu tani, ça të themi ne? Oh, zemra ime ti. Që do hajmë? Ku je më çun? Që bëhet? Si je? Si je? A je mirë? Do hajmë bukë me Nutella në shtëpi. Si je? Si kalon? Me që nuk e Mos e mbyll! Mos e mbyll! Mirë, ja, rritja me. Edhe ti nuk je më pak, pa merak. Dashuri. Ku je më komshi? Neighbor. Gjelieta, çfarë do këndojmë sonte? Oj Luana, ça thua moj se s'e dëgjoj? O Gjeli! Mirë. Ça do këndojmë sonte po them? We are Oj neighbors. dashni. Son, siamo vicini a casa. Po, siamo- po, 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 jemi vicini të dy, një të bashkë, aty në një malore, ke peti jemi. Unë them t'ja nisim. Il, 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 Siamo il posto dove vivono i grandi. Po dalë të më vetun. S'ka. Ah, faleminderit. Jo nuk dua të më shohin rrugës kur kaloj Unë kam lindur dhe do vdes me ty Jo nuk dua të më plasin e të më shikojnë Dua të më plasësh vetëm.